Arrestohen dy shpërndarës të lëndëve narkotike. Në rrugën që kalon para Akademisë së Forcave Toksore në Brëmvon, janë arrestuar ndërsa mundoheshin të shisnin drogë dy 20-vjeçar kryeqytetas. Forcat antidrogës që morën pjesë në aksion pohuan sot se dy shpërndarësve ju gjetën në një valizhe brenda makinës ku udhëtonin 1 gram heroin dhe një thik, ndërsa në shtëpinë njërit prej tyre u gjetën 2 gram të tjera të pluhurit të bardhë. Por, si agentët antidrogës, ashtu dhe ata të kriminales, nuk kanë zbuluar ende nëse droga ishte destinuar të shitej kadetëve të akademisë ushtarake. Por fakti që dy të rinj cilëshin prej disa orësh para akademisë ka shtuar dyshimin tek agentët e policisë, të cilët do të shtrinë hetimet e tyre edhe brenda territorit të akademisë ushtarake. Skuadrat e antidrogës janë përballur dhe herë të tjera me raste të shpërndarjes së drogës para shkollave. Por, është hera e parë që shitja e pluhurit të bardhë afrohet para akademisë studentëve të së cilës janë në një regjim ushtarak dhe rregulla të forta. Implikimi ose jo i studentëve të akademisë së vetme ushtarake në vend në shitblerjen e drogave mbetet akoma për të vërtetuar.